Krye Ministri i Kosovës, Ashim Thaci, u tha sot deputetve të Parlamentit e Kosovës se gjendja në verju e banuar me shumit sërbe ka ndryshuar për gjithmon dhe nuk do të ketë këthim prapa. A i bëri këto komente në fjallin e ti në sesionin e rritë të parlamentit duke i njërë deputetet me zhvillimet në veri pas operacionit të muajt korik për vënjë në kontrol të vend kalimeve kufitare me Sërbin, operacion kë që u pasua me reagimet të ashpra të banorve Sërbë. A i tha se kjo është vetëm faza e parë për vendosin e rendit dhe ligjit në tërë teritorin e vendit, duke përjashtuar së rishë do mundësi të ndarjes të kësore të Kosovës. Parlamenti i Kosovës umë bledhë sot pas poshimeve verore për të filluar shqyrtimin e një pakuj e ligjës që lidhën drejt për së drejti me raportin e progresit të Komisionit Evropian, i cili si vjetë pritë të publikohet ma herët sësa në të, të kaluarën. Ky raport është një loj maci për parimeve që Komisioni Evropian i merë parasysh për vende që synojnë integrimet evropiane. Më herët gjatë verës, drejtori për Balkanin përëndimor në Departamenti për Gjerim të Komisionit Evropian, Pierre Mirel, tha se është shënuar për parim ende i kufizuar në procesin e integrimeve, me që qeveria dhe parlamenti kishë një periud të shkurtur kohore për miratimin e ligjeve të nevojshme për zbatimin e reformave të domazdoshme për integrimin e Kosovës. A i kështë të rjequr varetjen se do të ketë fare pak për për të përshin në raportin e arshën të progresit, duke marë parasysh që qeveria s'ka pasur atë shumë ko për të pënuar në reformat e kërkuar a e që janë diskutuar ma herët, duke nënvizuar se zbatimi i ligjeve në Kosovë mbetet endes fit serioze. Përfacuos të Komisionit Evropian thonë se sfida që e presin Kosovën kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, reintegrimin e personave të rria dhe suar, luftën kunder krimit organizuar dhe korupcionit, si dhe funksionimin e gjytsorit. Vëzhguësit e pavarur thonë se zhvillimet e fundit në verju në Kosovës dhe bisedimet që pritët të rifillojnë në shtator në dërmjet Kosovës dhe e Sërbis mund të ushtrojnë dikim të posaqëm në raportin e progresit. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu. Pristine.